Hej, unë jam Eno Muja. Unë jam Sokoli Meri. Dhe ky është Lead Up Podcast. Përshëndetje Koli. Përshëndetje Eno. Përshëndetje të nderuar dëgjues. Përshëndetje, mirë se na u bashkuat sërish në episodin e radhës. Këtë herë do flasim për edukimin financiar, një episod i tërë i dedikuar pikërisht kësaj teme, apo e Koli? Po, patjetër, do të kemi shtuar mjaft interesant në këtë episod. Personazhe, njerëz nga bota e biznesit, nga bota e edukimit financiar dhe ku ka më mirë them unë se sa ta nisim me një herë me zonën Blerina Guga, CEO e Junior Achievement Albania. Blerina, po të drejtohem emrin. Vjej mirë pritur Eno, mirë brëma Eno, mirë brëma Koli, edhe mirë brëma gjusve që nga të gjojnë, edhe mirë brëma gjithë litëve të këti kohorti dhe të kohorteve të tjera. Mirë se në bashkove, por nuk je vetëm sot në fakt. Ja. Ke ardhur me një shëmbull suksesi pozitiv. Mund të themi me plot gojën me Antonio Demiri, themelues i Dora Kreative. Mirë brëma, kënaqësi që t'jem këtu. Mirë se në bashkove. Okej, okay, Koli, unë them tani nisim me një prezantim pse jo të Junior Achievement. Blerina, do na bësh një program shumë i njohur në fakt, por ndoshta ka akoma ndonjë që nuk e di mirë çfarë është Junior Achievement. Absolutisht, ky është momenti. Fishuar çdo kurrështje. Po, të gjithë janë me vesh për të dëgjuar se çfarë është Junior Achievement dhe sa vite ka që operon në Shqip. Junior Achievement of Albania është një program i dedikuar tre shtyllave kryesore. E para është edukimi financiar, edukimi për sipërmarrjen dhe gatishmëria për punë brezave të rinj. Jemi një investim i Fondacionit Shqiptar Amerikan për zhvillim, kështu që kemi shumë të përbashkëta në këtë studio dhe për më shumë se 10 vjet tashmë investojmë në edukimin e çdo fëmije nga klasa e parë në klasën e 12. Të kthehemi pak më mbrapa. Edhe në shkolla publike, edhe private, në shkolla publike apo... edhe në shkollat private. Shumë interesant. Historia mbrapa këtij rezultati që arritur sot ka një vizion strategjik të njerëzve që kanë punuar për Junior dhe njerëzve që kanë mbështetur Junior, përfshir boardin ton, boardin e Fondacionit Shqiptar Amerikan, që kanë parë mundësia aty ku të tjerët nuk e kanë parë. Interesante është që Junior Achievement në botë është një kurrikul edukimi financiar dhe sipërmarrjes 100 vjeçare. Ka lindur dikur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur ndërtoheshin traset e para dhe disa burrat mentor businessmen sipërmarrës të asaj kohe kuptuan që nuk do duheshin vetëm punonjës për të ndërtuar ato trase, po do duheshin edhe sipërmarrës që të popullonin dhe të çonin zhvillim ekonomik në zonat ku nuk kishte pasur kur asnjë gjë. Kështu që ndërkohë që punëtorët e krahut ndërtonin traset, punëtorët e mendjes mësoni fëmijët e tyre se si të ngrinin biznese për të populluar edhe për të krijuar zhvillim ekonomik në këtë zonë. Dhe si e bën sot Junior Achievement këtë në Shqipëri? I njëjti model që aplikohet në Shqipëri aplikohet në Shtetet e Bashkuara dhe në 43 vende të Evropës në ombrellën e Junior Achievement Europe. Sot nga klasa e parë deri në klasën e 12 në lëndë të ndryshme ka një kapitull të edukimit financiar dhe edukimit sipërmarrjes. A është defragmentarizuar apo them çdo? Ah, interesante. Jemi në fakt programi model i vetëm në 142 vende të gjithë worldwide që e kemi të inkorporuar në kurrikulën e arsimit parauniversitar, modulet e edukimit financiar dhe të sipërmarrjes. Në kurrikulën bazë. Në kurrikulën bazë çdo nxënës preket nga ky program. Meqenëse do doja shumë që të kisha qenë edhe unë në kohën e Junior Achievement. Po atë vazhdoj të them dhe unë vazhdimisht në kohën e Junior Achievement, në kohën e Tumo, në kohën e programit tuaj që japin mundësira të pafundme për të rinjt të interesuar që jo vetëm ti mësojnë, por ti aplikojnë ato që mësojnë. Dhe këtu qëndron e bukur e Junior Achievement. Nuk ka teste, nuk ka provime, ata vinë me produkte. Në qoftë se ata flasin dhe themi për nevojat e mia dhe unë në klasën e parë, 10 vjeçarët, ata paralelisht shohin se çfarë nevojash kanë një familje, ngrenë një maketë të një familje të vogël, ndërgjigjohen se nga vinë paratë që plotësohen dëshirat e mia në mënyrë më praktike kjo. Shumë praktike dhe kjo është le të themi fitoria më e madhe e Junior Achievement në Shqipëri që qoftë ato që jepen në teori dhe qoftë ato që zbatohen janë jo konvencionale, pra janë disa hapa më përpara se sa sistemi i përgjithshëm i arsimit ton para universitar. Blerina, ti je cekë në fakt arsyen dhe motivin apo rëndësinë e këtij programi në kurrikulat tona, por unë do doja të shkoja disi pak më tej nga ato rezultate që ju keni patur mundësi të vëzhgoni deri në këtë moment. Si duket përthithja e programit, ëh, sepse edhe kjo është pyetje që kam përshtypjen do të impaktojë dhe vijimsinë e aplikimit të programit Junior Achievement paktë në kurrikulat e shkollave. Është e vërtetë, është e jashtëzakonshme të shohësh se si përthithet kjo nga nxënësit. Nëse mësuesit japin modulet e Junior Achievement nëpër klasa, ne në mënyrë të rregull çdo 2 javë bën një aktivitet ekstrakurrikular, sidomos nga klasa e 4 në klasën e 8. Ku ata ndërtojnë dhe aplikojnë ato aftësi të cilat i mësojnë në shkollë. Paralelisht me këto mini kompanitë që krijohen, krijohen edhe ditët e karrierës ku atë që mësojnë ata nga vinë paratë e babit tim që është mjek, e luajnë
si është ti jesh mjek, si është ti jesh mësues, si është ti jesh banker. Dhe ne i shohim në praktik këto gjëra. Dhe gjithmonë kam thënë Koli, do ishte shumë mirë që të edukoheshin më mirë të paktën të rinjtë në shkolla, të kuptonin më mirë rëndësinë apo aplikueshmërinë atyre profesioneve që dëgjojnë shpesh dhe i duket sikur mungon ajo prekja. Eksakt. Dhe këtu më ngacmova për një gjë që ndodhi vetëm para disa muajsh në një nga shkollat e Tiranës, ku flisnin për profesionet dhe ushtrimi mendor është që listoni profesionet. Dhe unë i shikoja disa nga nxënësit ngecnin. Sepse ata janë të vegjël, janë në moshën, le të themi 11-12 vjeçare, ende nuk e kanë koncept. Dhe kur ti ndihmon, po mirë, çfarë punon mami, çfarë punon babi, çfarë punon teza, çfarë është kumë fshija? Lista u bë shumë e gjatë. Pra ndonjëherë ti duhet ta lidhësh realitetin e tyre me atë që mësojmë. Dhe pastaj kur kalojmë në nivelin e nxënësve të shkollave të mesme, juniori bëhet super interesant. Absolutisht. Besoj se edhe pjekuria është maturia, pjekuria, po dhe modelet. Përveç katër moduleve që janë etika e biznesit, bosi përmarrës dhe lider për një ditë që janë pjesë e kurrikulës bazë, kemi një modul që është kurrikul me zgjedhje që quhet kompania e nxënësve, që aty brumosen si përmarrësit potencial të ardhme, aty është brumosur edhe Antonio, po do na tregoj vetë më shumë, programe të cilat i mësojnë atyre se si të bëjnë para. Nxënësit janë të mrekullueshëm. Nga gjirokastra në Kukës, por dhe mësuesit janë shumë. Po ndoshta për ta prekur pak, kush janë më sipërmarrës? Nga gjirokastra, nga Kukësi, nga Durrësi, nga Tirana. Ja, do flasi Antonio nga është me origjinë, por në veçin e këtyre më të suksesshme që kemi, çuditërisht janë gjithandaj. Kemi Sadin që është nga Durrësi, kemi dy çuna të tjerë që janë nga Elbasani, të këtij kohorti, se çuna vazhdon në universitet, vazhdon edhe për tej, por që janë të shpërndar gjithandaj, edhe nga Tirana, kemi vajza, kemi dhe djem sipërmarrës. Kush janë më? Djemt apo vajzat? Tani, dukshëm janë djemt. Jo, le të bëjmë antagonizmin. Janë djemt më shumë në pozicione drejtuese, po gjitha skuadrat kanë vajza në to. Kështu që ajo që ne duam të injektojmë është që të kemi edhe sa më shumë vajza në drejtimin. Por te kompania e nxënësve, shumica e presidenteve janë vajza. Pra edhe në junior reflektohet ajo gjë e çuditshme që vjet re që deri në universitet vajzat janë me rezultate të larta, me arritje më të shkëlqyera. Kur vjen puna në botën e punës, fillon ai hendeku shumë i madh që në pozicione drejtuese ka shumë pak vajza. Ama në pozicione menaxheriale dhe të tjera ka shumë. Kështu që edhe në punën e juniorit vërehet kjo gjë. Pra në shkollë të mesme janë atom që spikasin mbas universitetit, po ky është një debat më gjatë sa vet jeta. E vërtet. Ama është shumë interesante të shohësh që këto elemente të edukimit financiar dhe sipërmarrjes shkojnë paralelisht. Është interesante të shohësh se si janë skille këtu, aftësi që po i mësove duke i zbatuar, ata nuk i harojnë. Po sa sipërmarrës se janë të rinj shqiptar krahasuar me të rinj nga vendet e tjera. Meqense xhehesh një rrjet global dhe besoj ka. Më ndihmon me këtë, unë sapo u ktheva nga Malta në 3 ditët e kaluara ku morëm pjesë në të parin summit të leadershipit të Junior Achievement Europe, ku dolëm edhe me çmimin si organizata model për Europën për vitin 2022. E kemi marrë njërë tjetër në 2019, kështu që kemi për çfarë të krenohemi, ashtu si që kemi hapur dhe shumë punë vetes, se sa më shumë të arish, aq më shumë kërkohet nga ty. Çfarë vëre? Çfarë vëre? Dhe po ndaj edhe me stafin sot në mëngjes. Ne kemi pritshmëri shumë të larta nga vetja. Nëse shikohet të rinj malteza apo shikon të rinj europian në panajerin europian të kompanive, janë shumë të thjeshtë në idetë që përcjellin. Janë shumë praktik, ndërkohë që ne i vëmë shumë presion për perfeksion të rinjve tan. Edukimi financiar është shumë i mirë, puna që bën junior është jashtëzakonisht e mirë, por duhet të mbështet nga bizneset. Në të gjithë botën, Junior Achievement mbështetet nga të ardhurat e biznesit, pra organizatat si ne, si motrat tona, përveç vendeve nordike ku 90% e buxheteve të tyre vjen nga shteti dhe ti e kupton këtu pse ato vende shkëputen në nivel jo vetëm të mirëqenies, por edhe të gjithë elementeve ekonomik, sepse kanë kuptuar vite më përpara shteti ka thënë nuk e bëj dot vet edukimi financiar sipërmarrës. Ti ta bëj Junior Achievement që është një kurrikul 100 vjeçare. E përtetuar që pse jo le të ftojmë dëgjuesit tan biznesmen të kontribuojnë të kontribuojnë patjetër. kemi disa dhe ne të nuk si i lëm fort në hat. Pse jo të vinë po, të kontribuojnë në përmjet Junior Achievement, të bashkëpunojnë po, edhe të mbështesin. Dhe kontributi në Junior nuk është domosdoshmërisht në para. Kontributi më i pa çmuar që ne kemi është vullnetarët e biznesit, sepse nëse në nxënësit e shkollave nëntëvjeçare i mësojnë dhe udhëheqin mësuesit, nxënësit e shkollave të mesme përveç mësuesit më të rëndësishëm ka
janë vullnetarin e biznesit. Mësues e di se funksionon moduli junior në teori, ndërkohë që vullnetari i biznesit e ka përditshmërinë dhe ne kemi parë që skuadrat më të suksesshme janë ato që kanë pasur një mentor nga biznesi, që ajo thotë të vërtetën reale që nuk është fushë me lule të mbash një supermarket. Si është të bësh një supermarket? Le ta dëgjojmë nga njëri, ka kaluar eksperiencën e junior achievement, ndoshta ndash pak me ne pak nga kjo eksperiencë. Fakt, me vërtet nuk është fushë me lule, si shta dhe Blerina, por që gjithsesi nuk është ndonjë gjë edhe e frikshme, kur mund ta thënë ca, mund ta përkufizojnë si të frikshme, si përmarrin. Por që po e nis që nga gjimnazi, me që ishim duke folur për gjimnazin, edhe un kam qenë, domethënë, gjithmonë në qytetin ku un jetoj, në fakt në Elbasanc. Domethënë kam qenë gjithmonë ai tipi që shikoja, un jam në fshat të Elbasanit, edhe gjithmonë kur bëja rrugën Elbasan edhe shkoja në chatin tim, shikoja problemet, nga që isha dhe merresh edhe me vullnetarizëm dhe me aktivizëm me disa organizata ndryshme. U shkova në gjimnaz, fillova ta merja këtë aktivizëm në një mënyrë ndryshe. Ta shikoja nga ana e biznesit. Edhe ka qenë kampi inovacionit në fillim vitin e parë gjimnazit, që kryesh nga junior dhe ne kishim një sfidë. Edhe unë isha mësuar me sfidat, rregullolu listën ke lagja ose gjëra të tjera dhe e pash në një mënyrë ndryshe ku sfidë kishim një sfidë biznesi për të bërë një biznes në qytetin ton. Dhe që aty fillova edhe të mendoja, domethënë, këto sfida të këqija. Ta rregulloj listën, edhe ta shikoja nga kjo pjesë. Dhe që aty ishte ai hapimi i parë në lidhje me, si më thon, me zgjidhjen e problemeve në botën e biznesit dhe jo vetëm në botën në jetën e përditshme. Kë mësuar aftësi ndryshme. Faktu ne kam filluar kot pjesën e supermarketit në kuptimin që vllai ka një berber në fshat, edhe vishin shokët e vllait, unë isha tipi IT i këtyre kompjuterave, kisha shumë qef. Edhe duke parë nga ana e biznesit çdo gjë pastaj, to më thoshin mua më bëj disa kartë vizita, më bëj disa kuta dion, do të bëjmë ca gjëra për marketingun dhe un i merra, i bëja, i dizenjoja me ato gjëra. Pastaj shkoja i printoja në Elbasan dhe asilja sepse ishte diçka, edhe ishte një mënyrë nisje për ato gjëra që un bëj sot. Hapat e parë, fantastike. Edhe më pas pastaj duke kaluar gjimnazin, duke marrë njëri ndryshme në lidhje me supermarket dhe gjërat e tjera, era në Tiranë, kam punuar në disa kompani dhe derisa më pas tash po pse mos vazhdoj po ke ajo gjëja që u mendoj që më pëlqen edhe dua ta bëj dhe dolëm pastaj përsëri ke junioriri dhe junioriri përveç pjesës së gjimnazeve, gjithë gjimnazistët që marrojnë programin e juniorit mund të antarësojnë ke junior achievement alumni Albania. Është një rrjet të rinj që mbështetet nga juniori dhe aty u bëra pjesë e boardit të alumnive, ka një board që drejton gjithë të rrjetin e këtyre alumnit dhe aty pastaj mësova shumë gjëra të reja lidhje me supermarketin edhe bëm aktivitete ndryshme, mësoshim të rit për eksperiencat tona që kemi pasur. Ndani të përvojat me njëri tjetrin. Po. Dhe në vitin e dytë pastaj nga junior achievement alumni Shqipëria u bëra pjesë e boardit junior achievement alumni Europe, pjesës europiane dhe pra aty kalova 2 vite, domethënë pjesë e boardit. Shërbeu ajo përvojë, të shërbeu ajo ndarje eksperiencash me kolegët e tu, moshatarët e tu? Patjetër. Ne themi gjithmonë që eksperiencat me njerëz nga jashtë Shqipërisë është shumë e vlefshme vetëm për këtë pjesën e kulturës që ato kanë biznes, sepse ato kanë një lloj ekosistemi ndryshe nga ne në botën e biznesit dhe përveç kësaj në kolegët që un takoja ose bisedoshim me junior achievement alumni Europe, shikoja edhe kulturën e punës që kishin një kulturë tjetër ndryshe nga ne. Dhe normalisht e mora shumë detaje, shumë gjëra nga ato kolegë në zbatim këtu, në startupin tënd po e quajmë. Po besoj dhe ata përfituan shumë nga kreativiteti. Patjetër. Patjetër, domethënë kjo marrëdhënia është merr dhe jep, dhe normalisht siç unë mora disa gjëra nga ato që mua vlenin dhe ato morën gjëra nga unë që mund t'i kenë vlerëtur. Dhe pastaj dalin ke programi tjetër që ka junior i cili është quhet Junior Up, ku un bashkë me kolegën tim Oriana menduam që këtë ide ta ngrinim akoma dhe më shumë, duke qenë se neve kishim mirë pak në biznes dhe ishim duke u marrë me kompaninë që neve kishim në kokën tonë për ta ndërtuar. Aty pastaj u bë më konkrete gjëja ku neve ristrukturuam çdo gjë dhe filluam të merrim njërin të ndryshme për biznesin. Në Junior Up gjithë kompania domethënë mori atë, si më thanë, emrin kompanisë, sepse neve me modesti themi kemi një biznes ose kemi një kuda diun, japim këto shërbime. Nga ëndër u kthyen në realitet. Po, edhe gjatë gjithë inkubimit domethënë mësuam gjëra ndryshme lidhje me se si funksionon kompania dhe strukturat ndryshme dhe çdo gjë. Dhe jemi sot këtu ku kemi Dora Kreative që është jep shërbime dhe kemi klient që i ofrojmë shërbimet tona dhe punojmë dhe mendoj që
si thash, ka nisë një modestie shumë të vogël, domethënë, edhe fantastike. Sot mbase jemi diku, mund themi. Modestinë e ke shumë theksuar, po është për tu vlerësuar jashtë mase iniciativa. Bravo ju qoftë, apo Jokoli, është shembull pozitiv edhe këmbullja për rikthyer gjërave, mbasi merr një informacion të ri, merr ca njohuri më shumë për t'u rikthyer ideve të vjetra dhe asaj që mendon se ditë bësh, dëshiron të bësh, e ku ka më mirë se sa iniciativa personale, iniciativa supermarketi. Bravo, bravo. Absolutisht. Krimi diçka e të re. Po, dhe Modestinë kanë shumë madhe në fakt sepse gjithë gjithëtyre që përshkroi nuk kanë ndaluar asnjëherë se qeni vullnetar për Entrepreneur Achievement, përveç se në alumni, përveç se në bordi ndërkombëtar, sa herë kanë ndihmuar organizatën me shërbime të tyre të fotografisë, të social media, plans për gjëra që janë më shumë mirënjohës pastaj, ëh. Absolutisht, absolutisht. Shumë pozitive. Me thënë të drejtën, dolet e mirënjohja që është një gjë që unë e kam shumë për merak. Njeriu gjithmonë duhet të jetë mirënjohës. Dhe mund ta shprehin në forma nga më të ndryshme. E por edhe kur e merr mirënjohjen ja kish kështa koli që Antonio dhe shumë të tjerë ju rikthyen juniorit në një nivel tjetër. Dhe logjika e të gjithë kurrikulës junior ndërkombëtare kjo është që ti rrisësh këta supermarketet që pas një 20 vjetësh. Filizat. Këta do ta mbajnë juniorin siç po e mbajnë në kompanitë të tjera nëpër Europë. Pse? Sepse junior achievement në Shqipëri është 10 vjet. Ata e kanë provuar first hand që kjo gjë funksionon. Exact. Nuk ka nevojë dikush t'i thotë që funksionon, provojë. Investo, e kanë provuar në lëkurën e tyre që është diçka që ja vlen edhe janë e sigurt që do të jenë të parë. Madje ne po bëjmë që tani sepse është dhe programi i mentorëve që ne mentorojmë grupet e gjimnazit, kompanitë e gjimnazit, japim ato eksperiencat tona mbase disa gabime që ne mund të kemi bërë në gjimnaz ose kur kemi qenë moshën atyre, ato nuk i bëjnë tani edhe i kanë më të qarta sepse ne mund t'ia themi dhe kemi më të freskët informacioni se sa mund të kenë disa biznesmen për shkak që mund të jenë më sa duhet ky shpirti i supermarketit në Shqipëri, dhe ku ka më mirë se të investosh që në hapat e parë, që në ata që unë quhet edhe që parfilizat e supermarketit. Dhe pse jo në mënyrë të organizuar, në mënyrë të një standardi ndërkombëtar, të mirë sprovuar prej më shumë se 100 vjetësh, siç është Junior Achievement. Eksakt. Drina, shumë faleminderit Antonio. Faleminderit. Ishte faleminderit. Shumë suksese në vazhdim me Juniorin, me biznesin. Faleminderit. Lartë më lart. Kishte si tani se më mirë këtë episod, në fakt. Dhe do ta mbyllim vetëm me një fjali që patjetër. Po ndodh në Shqipëri që për herë të parë po fillon të përpilohet strategjia e parë kombëtare për edukimin dhe përfshirjen financiare. Është një pilar shumë i mirë të ftuar flasë dhe është dhe kjo është një lajm i mirë. Dhe ne jemi on board me gjithë modestinë që na kanë karakterizuar, na kanë gjetur si organizata top në edukim financiar të gjithë arsimit para universitare. Perfekt, do faleminderit. Faleminderit. Koli, do të vazhdojmë tani me të ftuarit të radhës. Jo një, kemi dy në fakt. Kemi kënaqësinë e veçantë, kemi mes nesh zotin Altin Tanku, drejtori kërkimeve pranë Bankës së Shqipërisë. Faleminderit që jeni me ne sot. Faleminderit që më ftuat juve, është kënaqësi. Si dhe Junida Katroshi, afaj, pjesë Lead Albania, programi Lead Albania, klasa 10. E atashuar aktualisht pranë Ministrisë Financave dhe Ekonomisë. Po, faleminderit. Faleminderit ty, faleminderit ty. Atëre, zoti Tanku, t'ju thras më mirë në emër Altin, meqense jemi edhe në kuadër të një podcasti. Edukimi financiar në fakt episodi i cilit ne kemi vendosur sot dedikojmë vëmendjen e veçantë është një çështje e rëndësishme në kohët e sotme. Dhe leadershipi prej një institucioni si Banka e Shqipërisë e bën akoma edhe më të rëndësishme. Na tregoni pak cili është roli i bankës në këtë drejtim. Dhe çfarë është bërë për edukimin financiar në vend? Faleminderit për fjalët e mira i thatë për bankë. Të merituara, le ta them. Jam bindur që bankës do t'i bëhet qefi. Në fakt është një angazhim mbi 10 vjeçar i Bankës së Shqipërisë në fushën e edukimit financiar, me aktivitete, me publikime, me konkurse, me konferenca të dedikuara për këtë qëllim, të ndërtuar në formën e lorave apo në formën e historive apo të themi tregimeve divulgative në mënyrë që të asimilohen nga të gjithë njerëzit pavarësisht nga niveli i kulturës financiare që ata kanë. Me një rol të jashtëzakonshëm për Bankën e Shqipërisë, sepse përveç faktit se kultura dhe edukata financiare ndihmojnë, pasurojnë jetën e secilit prej individëve, familjeve dhe bizneseve, me një rol të rëndësishëm sepse është një instrument i rëndësishëm për Bankën e Shqipërisë për transmetimin e politikës së vet monetare dhe për arritjen dhe ruajtjen e stabilitetit ekonomik dhe financiar në ekonomi. Shumë interesante. Banka është vërtet, edhe un kam parë disa publikime
materiale të ndryshme, sidomos targetuar grup moshave të vogla, po nuk e di sa këto materiale janë prezente sot në kopshtet, shkolla, çerdhe, pra si funksionon shpërndarja e tyre. Pyetje me shumë vend. Me të drejtë juve thoni që banka në fushën e edukimit financiar është fokusuar kryesisht tek të rinjt. Kur flas të rinjt, nga niveli i shkollës, duke filluar që nga shkolla fillore dhe deri në universitet, të gjithë materialet e publikuara në kuadër të javës së parasë apo në kuadër të aktivitetet tjera, Banka e Shqipërisë shkon dhe i viziton për të realizuar edukimin financiar. Një instrument tjetër shumë i rëndësishëm për edukimin financiar është Muzeu i Bankës së Shqipërisë, ku vetë këto nxënës vinë për të vizituar dhe është një mënyrë tjetër për të prezantuar me bankën dhe për të prezantuar me gjithë këto publikime, materiale, lojra, histori që ne i kemi përgatitur për edukimin financiar. Pëlqehen, asimilohen mirë ose na duket neve nga nxënësit dhe pëlqejnë shumë dhe nga prindrit që i kërkojnë që ti kenë pranë fëmijët e tyre, ti ndajnë së bashku. Familjarisht kam shkuar e kam bërë një tur në muzeun e bankës dhe mund të them se ciceronet që janë aty është një kënaqësi e veçantë të dëgjosh. Po, me të vërtetë është një eksperiencë e jashtëzakonshme. Do doja që të gjithë të mund të vinin dhe ta përjetonin këtë eksperiencë, të ndanin këto materiale, këto lojra, këto instrumente apo themun është një hapësirë atje dedikuar vetëm për këtë gjë mesa kampar. Është një hapësirë dedikuar vetëm për edukimin financiar. Shumë interesante. Shumë interesante. Edhe për të stimuluar atë kuriozitetin dhe atë këshërinë tek fëmijët e vegjël, ë. Ky është thelbi. Ti tërheqi që njerëzit të mësojnë, që nxënësit të mësojnë, që fëmijët të mësojnë. Ne pastaj mësojmë dhe prindrit. Është vërtet, është vërtet. Po, në të vërtetë, sa të edukuar financiarisht janë shqiptarët? Të rinjt apo edhe grup mosha? Pyetje me shumë vend. Në fakt, kjo është pyetja. Kjo është pyetja. Pyetje me shumë vend. Ne ndjekim situatën e edukimit financiar prej nga viti 2011. E masim në mënyrë rigoroze shkencore, sipas metodologjive të OECD-s, e cila është organizata që e garanton këtë matje në shkallë botërore, ose që e kryen këtë matin shkallë botërore. Në qoftë se do të shikonim shifrat nga këndvështrimi i 100-s ose 100%, do duket sikur jemi keq. Në qoftë se i krahasojmë me partnerët tanë, ekonomitë italiane, greke, vendet tjera të rajonit, nuk jemi aq keq. Do të thënë, ne duhet të edukohemi, patjetër duhet të edukohemi më shumë, por nuk kemi atë diferencë të madhe që mund të perceptohet. Megjithatë, niveli ku jemi, nuk po them që është shqetësues, por nuk është i mjaftueshëm. Dhe ne duhet punojmë që niveli të rritet. Absolutisht. Besoj se jam kurioz i vetëm mund, por edhe ata që na dëgjojnë, për nevojën e një strategjie kombëtare për edukimin dhe përfshirjen financiare. Koli e Ceku pak për mënyrën se si është implementuar kjo në shkolla, po na fat gjatë, çfarë mund themi më shumë? Duhet të themi më shumë. Ne fokusohemi tek nxënësit, po zhvillimet demografike, ne i dim që nxënësit largohen ku rriten, se ne presim që ato të rriten, të bëhen të rritur të suksesshëm dhe të ushtrojnë këto njohuri. Po nuk janë vetëm nxënësit, janë prindrit e tyre, janë të rriturit, janë bizneset që duhet të preken, janë pensionistët, pse jo? Që duhet të preken nga kultura financiare, sepse kultura financiare përmirëson jetën e secilit individ, të drejton të bësh vendimarrjet më të mira nga këndvështrimi ekonomik dhe financiar dhe në një farë mënyrë të përmirëson edhe jetën. Strategjia kombëtare e edukimit financiar është një aktivitet i organizuar, i drejtuar nga Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Bankën Botërore, në bashkëpunim me Agjencinë e Mbikëqyrjes Financiare Shqiptare, në bashkëpunim me Shoqatën e Bankave, Ministrinë e Financave, Ministrinë e Arsimit, janë institucionet që po bashkëpunojnë për hartimin e kësaj strategjie. Do ta sjellë edukimin financiar me një objektiv të përbashkët. Deri tani të gjithë bëjmë një edukim financiar, po secili ndjek objektivin e vet. Tani do të kemi një objektiv të përbashkët, të dalë nga këto vlerësime të unifikuar dhe i gjithë zinxhiri i edukimit financiar, se nuk janë vetëm këto katër institucione në nivel horizontal, po është dhe një bashkësi e madhe institucionesh në nivel vertikal, po secilit prej tyre, të cilët angazhohen dhe bëjnë edukim financiar. Shumë interesante. Dhe të gjitha këto institucione tani do të vinë në mënyrë të organizuar me një objektiv, me instrumenta të njëjta, për të prekur jo vetëm të rinj tani më, por për të prekur të gjithë grupet vulnerabël në Shqipëri. Sa konfident ndjen dhe në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë për këtë strategji, për këtë sinergji të re që po tentohet krijohet? Unë jam shumë e lumtur që neve arritëm në këtë pikë, siç edhe ju mund ta dini, unë prej vitesh kam punuar në shoqatën e bankave. Kur Altini tha që kultura financiare është matur që prej vitit 2011, unë më thë me shumë krenari që prej vitit 2013, bashkë me Bankën e Shqipërisë, bankat kanë organizuar javën e edukimit financiar, javën globale e edukimit financiar.
Ne prej vitesh promovonin rëndësinë e edukimit financiar, bënim aktivitete siç i tha dhe Altini dhe shikonim gjithmonë interes nga shkollat, nga mësuesit, nga grupet e tjera të interesit. Unë mund ndaj me ju një eksperiencë shumë të mirë që ne arrintëm të bënim. Gjithë organizatat që punojnë me edukim financiar në vitin 2018 neve krijuam networkun e edukimit financiar në Shqipëri. 9 organizata u bashkuan për të krijuar atë sinergjinë që kishim nevojë. Kjo është ajo që thot Altini, kishte një iniciativë vertikale. Besuam që hapi i awareness ose i promovim ndërgjegjësimit kishte mbaruar. Kalonim një shkallë më të rëndësishme. Po një përpjekje kolosale, gati një dekadë po themi, po filloi nga 2013-ta që ti e përmend. Shofim që gjithmonë e ka nevojë. Produktet financiare ose produktet bankare gjithmonë janë me trendin e kohës dhe ndërkohë duhet ecim paralelisht. Patjetër. Ka të rinj që do mbarojnë shkollat që nuk janë gati, Po duhet të them fakt që tregu i produkteve financiare në Shqipëri është një nga tregjet le të themi krahasuar me tregjet më të zhvilluara të botës, sepse synojmë që të arrim atje, sigurisht që nuk është rrugë e shpejtë apo e lehtë, po duke synuar ato ka shumë punë për të bërë. Shumë produkte të cilat sot tu fatkeqësisht nuk ekzistojnë. E them këtë edhe nga eksperjenca me përkthimin dhe botimin e disa teksteve akademike në fushën e financave dhe të ekonomisë në menaxhimin e botimit, në sakt ku shpesh vështirësi shumë e madhe për të përshtatur termat në gjuhën shqipe, sepse ato trajtojnë produkte dhe skemat të cilat në Shqipëri nuk ekzistojnë dhe përjedhoj as nuk ekzistojnë fjalë për t'i përshkruar apo për t'i nominuar, kështu që thënë kjo kemi shumë punë për të bërë përpara besoj. Dhe prandaj duhet kjo sinergjia, bashkimi i gjithë forcave, nuk bëhen vetëm të mund. Patjetër. Prandaj un teamwork makes the dream work. Yeah. Un jam shumë e lumtur që tani edhe Ministria e Financave është bërë pjesë e kësaj nisme. Un jam atje për pak kohësh fal programit Little Albania. Parkosh, por... po kohë cilësore dhe suksesshme. Ta themi këtë tani. Mjaftu shumë kohë. Jam vetë vërtet po e them sërish shumë e lumtur që një grup ekspertësh nga Ministria e Financave do jenë pjesë e grupit drejtues të strategjisë së edukimit financiar. E përgëzoj Altinin këtu dhe shfrytëzoj rastin për këtë nismë që është shumë e nevojshme. Ne ekspertët ose ata që kanë punuar për vite për promovimin e edukimit financiar e kishin të domosdoshme këtë leadershipin nga BSH-ja ose këtë nevojën për të bashkuar, që iniciativat e gjithëve të ishin bashkë. Absolutisht. Vetëm kështu mund të sjellim një ndryshim, vetëm kështu mund ndërgjigjem edhe politikanët, edhe ndoshta që kjo çështje, po, efekti zinxhirit, që kjo çështje të arrijë në ca agenda edhe më lart ndoshta. Absolutisht. E cekë çështjen e javës globale të parasë. Mund të themi diçka më shumë ku konsiston kjo javë? Dhe jemi aktualisht okay. Javën po festohet. Është hapur ditën e hënë me datë 20. Banka e Shqipërisë ka filluar me aktivitetet, siç mund të keni vënë re në social media. Gjatë gjithë javës organizohen aktivitete të ndryshme që nxisin të rinj, të fëmijët, edhe moshat, edhe universitetet për të bërë aktivitete ose për të punuar, për të studiuar mbi temën që është shpallur nga Banka e Shqipërisë dhe nga OECD-ja që është organizata ndërkombëtare që lid ose që organizon bashkëkombëtarisht javën globale të parasë. Promovimi i rëndësisë së edukimit financiar tek të rinj për të pasur aftësitë që i duhen për jetën për të marrë vendime të mirë, menduara dhe të menaxhuar financat e tyre personale. Patjetër, është shumë e rëndësishme. Financat janë pjesë shumë e rëndësishme e jetës sot. Absolutisht nuk mund të bëj pa to. Po, ndërkohë që ne flasim, unë i lash kolegët në bank, duke parë të gjitha, sepse është një bashkësi konkursesh për të gjithë grup moshat, si nga shkolla fillore, tek 8 vjeçarja, tek gjimnazet, tek universitetet, dhe gjithsekush konkuron ose me vizatime, ose me eset, ose me videot, dhe kolegët i lash në bank duke korrigjuar dhe duke përpjekur. Shumë e vlefshme, sepse besoj që forma e konkurimit është një mjet i cili është shumë eficient dhe efikas në rritjen e përfitjes njohurive dhe përvetësimit tyre, jo thjesht të riprodhimit, po nëpërmjet konkurimit realisht e çon më tej, domethënë në një vit tjetër. I nxit ata që të krijojnë. Nxit fantazinë, nxit kreativitetin. Nxit fantazinë. Folëm në tërsi për edukim financiar, po sot, cilat janë sfidat? Si mund t'i tekalojmë ato? Problematikat që ju keni hasur nuk të përvojë disa dekadë. Kush do të ishin hapat e ardhshëm? Folëm çfarë është bërë, po kush do të jenë hapat e ardhshëm?
E para një herë është që të mblidhemi dhe së bashku të përcaktojmë objektivin, sepse nuk duhet të jetë një objektiv që i shkon për shtat vetëm Bankës së Shqipërisë apo vetëm Ministrisë Financave, por duhet të jetë një objektiv që i shkon për shtat të gjithë shoqërisë shqiptare në kontekstin ku jetojmë. Të identifikojmë grupet e interesit. Për shembull, një nga grupet që del më vulnerabël janë nënat që janë vetëm. Këto grupe duhet të preken, sepse aty është edhe më i fuqishëm impakti i efekti i edukimit financiar. Dhe sfida tjetër do thosha unë është dhe përfshirja financiare. Ne themi edukimi, po është edukim dhe përfshirje financiare. Se çfarë kuptimi ka të mësosh not, por të mos kesh hapësirë, pishin, det, lum, ku ta ushtrosh atë. Kështu që edhe kjo është shumë e rëndësishme, është një sfidë tjetër. Ne bashkëpunojmë prej vitesh për të arritur dhe përfshirjen financiare. Po jam i sigurt për shkak çështja e studentëve, edhe shumë prej tyre mund ta dinë shumë mirë ç'është karta krediti, por shumë pak prej tyre faktikisht kanë një kartë krediti apo një kartë debiti, kështu që është shumë e vërtetë, nuk është vetëm njohuria, po edhe mundësia. Mundësia dhe ligjëri që është aprovuar për sistemet e pagesave, tani kërkon rezidentët shqiptar, të cilët kanë një mjet identifikimi, pra janë të rritur mjaftueshëm, të kenë një llogari bankare, të paktën një llogari bankare për të kryer shërbimet bankare. Kjo do të arrisë shumë përfshirjen financiare. Do të arrisë edhe kontaktin e njerëzve, individëve me bankën. Po, po, e vërtetë. Dhe që këtu fillon pastaj gjithë. Krijohet një efekt ortak, sepse ka dhe shumë elemente të tjerë, por ky është ai më thelbësor, ndoshta edhe më i prekshëm. Të rinjt të reja ata e njohin botën jashtë, ndoshta prej telefonit, ndoshta, po ato jetojnë me smartphone-ët dhe dritarja tek bota, tek zhvillimi. Un kam shumë frikë që kur të përballem me realitetin atje që është ekonomi cashless, pa cash. E vërtet? Ti pospate një kartë, ti posdite llogarinë tënde bankare, posdite të bësh transfertat, atje ti mbetesh vetëm. Vetesh një qytetar i lën i braktisur. E vërtet. Prandaj un promovoj gjithmonë që duhet të jenë të përgatitur për çdo sfidë. Menaxhimi i të ardhurave ose të njohësh çfarë ti ke mundësi të bësh me paranë tënde ose me pagën që do kesh ose me ato të ardhurat që ti ka lënë familja. Nganjëherë them që edhe ata që janë me fat kur i kanë familjet e pasura duhet dinë ti menaxhojnë. Nuk ka të bëjë më vetë, ajo është sfida më e madhe, ajo është sfida. Fakti që ke të ardhurat apo s'ke. Është ajo dilema më mirë të kesh apo të dish? Të dish, e vërtetë. Nuk mjafton as të dish as të kesh, vetë dish dhe të kesh kombinimin. E vërtet është shumë e bukur. Ka shumë sfida. Edhe të rinjt janë dënim kryesor, por jo vetë. Ai qartë. Unida, shumë faleminderit Altin, faleminderit. Faleminderit të dyve për pjesëmarrjen edhe suksesën vazhdim për javën e parë. Ju falenderoj. Ju pjesë javës së parë. Na vjen mirë, na vjen mirë. Temën në pjesë të podcast. Po le ta themi, është edhe merita jote, një dorë të madhe në këtë çështje. Do të shkoj. Faleminderit që u pranua. Faleminderit. Faleminderit. Okej, Koli, patëm një bisedë shumë interesante me Altin dhe Jonin. Shumë interesante. Mesazhe shumë absolutisht të vlefshme për më tepër për gjithë ata që na dëgjojnë. Po tani do të kalojmë në një nivel tjetër, në nivel un do preferoj ta quajmë më praktik. Kemi të fturin e radhës, zotin Elvis Ponari, kënaqësi e veçantë, drejtor i përgjithshëm i fondit pensioneve Sigal Unika Group. Mishu gjeta, faleminderit. Elvis, mund të thrasim kështu apo? Elvis patjetër, ju përgjigjoj për emisionin. Mirë se na erdhe, është kënaqësi e veçantë kemi mes nesh. Ne po e bisedonim më herët, për ata që na dëgjojnë Elvisin e kemi dëgjuar rregull podcaste, folëm pak ë. Tre podcaste që kemi realizuar tani. Po pritet edhe të tjerë. Në momentin e parë që dolët direkt follow, like, shumë për kërkesë që të merresh pjesë është me kënaqësi. Ne vetëm mirë na vjen dhe ndihemi të vlerësuar kur kemi na motivon për më tej. Absolutisht, absolutisht. Unë vdes për këto gjëra sepse i dëgjon kohën kur ke ti kohë, u thon, momenti që ke ti mundësi dhe mund ta bësh te pauzë dhe vazhdon diçka tjetër dhe rifillon. Se sa të marrin kohën me ca gjëra dhe ti du të ndjekësh ose s'më pëlqen fare. Shpesh erdhe të dhimbshme për veshin që dëgjon. Sot shkurtimisht, sikurse biseduam më herët, sot flasim për edukimin financiar. Ku më mirë se sa ti për të na dhënë edhe një qasje më praktike drejt këtij aspekti apo jo Koli? Patjetër, edhe pse jo në bashkëpunim edhe me botën e biznesit, absolutisht edhe më tej këtë pjesë. Do na tregosh pak sa rëndësi ka për ty, sa rëndësi e veçantë që konsumatori të jetë i pajisur me dietë e duhura financiare, duke patur parasysh dhe natyrën e biznesit. Shumë e rëndësishme. Ne jetojmë në një botë ku gjithmonë do ketë një pabarazi nga informacioni që ka prodhuesi,
tregtari ose ai që shet informacionin ose produktin financiar tek klienti. Gjithmonë do ketë pavarësi. Biles ka dhe raste që e krijon aq bukur edhe e krijon për këtë mënyrë edhe kur e blen një klient as 1/10 e asaj gjëje nuk ja përfiton. Efekti marketingut. Po, sepse siç the, duhet patjetër klienti t'ia prezantosh, t'ia edukosh, t'ia tregosh dhe kjo është një kohë e vazhdueshme, sidomos në Shqipëri që jemi akoma në fillimet tona. Gjithkohës duhet t'i flasim, duhet ta pësojmë që ta marrin vesh, është një edukim dhe kulturë me kalimin e kohës, pra, edhe me pjekurinë e moshës. Në fakt, në realitet sa duan konsumatorët shqiptar të edukohen, sa të prirur janë të dëgjojnë. Të rinjt janë shumë të prirur, me sa di unë, me sa shoh, janë këto të vjetrit. Ta po nuk patën një benefit financiar ose një përfitim, edhe ke dhe në librat e marketingut gjithë, po nuk që i benefit financiar ose një benefit që mund të martërheqësh vëmendjen nga jeta e përditshme, unë nuk merrem me këtë, unë nuk e bëj. Domthonë nëna ime imagjino ti ndrosh telefonin, a se është më i mirë se kështu. Jo, se jam mësuar me këtë, jo se kështu. Është shumë normale. Ka përshtypjen gjithë dhe përjetojmë familjet tona. Si shtatë më parë ndryshimit. Si shtatë më parë të rinj, kërkojnë vet, hapin vet, duan vet, mësojnë vet, shohin çka kanë shoqëria tjetër. Kanë të hapur, ka një zell, ka një zell kërkimi, ha. Por të rinj ka një të keqe. Të rinj nuk kanë atë pavarësinë financiare. Nuk kanë akses. Nuk kanë akses në kohë. Folëm pak më herët edhe për këtë. Pra nuk mjafton të dim, po duhet të kenë dhe qasje. Eksakt. Kjo është. Dhe kjo mendoj që fillon që nga shkolla, që nga edukimi në shkollë, por shumë e rëndësishme që nga edukimi në familje. Prindit duhet i mësojnë kalamajt që ç'u dëgjel më punon një, dy punë, tre punë, nuk ka si të keqe. Edhe shokët e mi milioner i kam unë, merr me kamarier më që të vëgjël. Kulturë botërore, është, kulturë botërore. Puna asnjë person nuk e ka rënduar, asnjë person nuk e ka ofenduar, e vërtet. Puna është thjesht për burrat. Unë kam shumë bezdi meshkujt që nuk punojnë ose që rrin. Për mua është vdekje. Mi nuk besoj se je vetëm. Nuk besoj se je vetëm. Vetëm ata që rrinën hije ku vendojnë apo zgjojnë. Çdo kush mund të bëjë një punë dhe duke bër, duke filluar nga baza. Ti e shef që të pëlqen ose e shef që ka diçka më mirë në rritje. Po diçka tjetër. Po tani të fillosh të kërkosh direkt drejtor ose direkt shoku avash, nuk bën sens as me tregun. Kështu që duhet avash njerëzit të punojnë. Unë them gjithmonë edhe të puna ime, çdo kush nga ne duhet të ketë 1, 2, 3, maksimumi 4 punë. A mundesh ti bësh 4 punë? Ke pa tavolinë, pa 4 këmbë, edhe rroga jote është si ato këmbët e tavolinës. Kesh 4 rroga, je shumë më mirë se sa vetëm një rrogë. Absolutisht. Absolutisht. Andaj i them, 2 punë, 3, 4. Pra rrit mundësit, rrit probabilitetin e suksesit, se në fund ditës këtë bën ajo shumë punësimi. Rrit suksesin, pra, rrit atë praktikën tënde, dhe pasane ti edhe mëson veten ku je, qa je, si je, qa do bësh më mirë. Në mënyrë që pastaj ti të kryosh një pavarësi financiare duke kursyer pak para, nuk them të bësh namin, të kursesh pa para, po ku ke pak para, ti edhe me fat, ke pastaj aksesin, ke atë që thamë për para. Shumë interesante, shumë motivuese, ha. ju jeni njëkohësisht edhe kryetari i shoqatës së siguruesve të jetës, pensioneve private dhe fondeve të investimit. Dhe të pensionit, sikurse e tham. Na thoni pak sa rëndësi ka në këtë sektor edukimi financiar. Është një sektor, do thohet, relativisht delikat për shoqërinë shqiptare. Kjo është themra Akilit, është pasioni im. Unë kam tani pothuajse 3 vite që merrem me pensionet private. Si është si terren? Me thonë drejtën, unë jam shkolluar për sigurime, kështu që bota jashtë sigurimet i ka pjesë të jetës përditshme. Gjën e parë që sa del në punë është sigurimi, edhe karta bankare ose kredia ose produkt bankar. Këtu në Shqipëri sigurimin e shohin sikur është barr fiskale, do të thonë vend ta shohin si një ndihmë financiare që ti të administrosh rrezikun. Po pse ta mendon se është problemi Elvis? Se kjo është temp shumë e rëndësishme në fakt, është çështje kulturore, çështje mentaliteti. Jemi akoma të rinë tre. Për shumë vite siguria ishte garantuar nga shteti, po themi. Njerëzit e prisnin nga shteti. Tani kemi kaluar në një sistem kapitalist, por ky tranzicion i pozgjat është ndryshe për një shqiptar, ndryshe ndoshta për një gjerman. Është shumë interesante, gjermanët kanë edhe sigurim të sigurimit, imagjino. Po, kanë sigurim shtëpie dhe ka një sigurim të sigurimit shtëpisë dhe është krejt normale që të kenë sigurim të sigurimit. Hajde ta konceptosh këtë, hajde ta implementosh këtë lloj koncepti.
revoltetin në terrenin shqiptar, nuk e di, revolt shoqërore. Për pasionin tim, pra pensionet, që është një produkt financiar, nuk është një produkt që ti blen. Është një arkë kursimi që ti pak lek në muaj, duke pasur dhe një incentiv fiskale nga shteti, pra ti atë pak lek që heq nga rroga, të zbritet tatimin mi pagën, në mënyrë që ti të incentivosh dhe të kursesh një pak të dytë ose një pension të dytë, që kur të dalësh në pension, kesh nga shteti, kesh edhe privatin. Ne ka bërë shteti të tillë në mënyrë që ti qytetarët vet mos i lej vetëm me shtetin. Kemi 17 vite në treg. E disa kemi 12,000 klientë. Do të kishim paktën gjysmat e sa ka punojë shteti shqiptar. Domthonë çdo punojë shteti shqiptar do ta kishte këtë. Nga njëra anë, legjislacionet janë një bazë ose një shtyz shumë e rëndësishme për çdo evolucion financiar në treg. E folëm pak e cekëm dhe më herë, është e vërtetë. Dhe zbatimi i tyre i drejtë. Ne 2005-ën filloi revolucioni ose reforma pensioneve në Shqipëri, në 2005-ën filloi Maqedoni. Atje u zbatuan ligjet sipas komuniteteve evropian dhe vazhdojnë akoma sot. Këtu sot u zbatuan vetëm 1/3 e atyre ligjeve dhe jemi ku jemi. Jemi 4 fonde pensioni, 50 milionë euro, rreth 40,000 anëtar të katërt ne. Në Maqedoni, 3 fonde pensioni, 1.7 miliarde euro asete. 1.7 miliarde. 650.000. Diferencë kolosale. 650.000 klientë. Njerëz që 2 lek i kanë kursyer, po që prej 2005-s, po flas. Fondet e pensionit janë shumë të rëndësishme, është ajo baza e çdo shteti, çdo qeverie, arka le të themi, arka që merr dhe investon e ke paratë tua. Në fakt shpesh kemi dëgjuar kohë të fundit problematikat e fondit pensionit shtetëror, shtetërore për shkak të ndryshimeve demografike, pra numri i të rinjve krahasuar me numrin atyre grup moshave në prag pensioni dhe në pension, nuk arrin dot të mbulojë peshën barrë që duhet i bie. Ky do të jetë një problem shumë pëlqeka. Po alkooli është i gjithanshëm. Ky është pak më i sigurt. Do të thotë fikse dhe ta them unë është 1.3 punojnë dhe 1 merr pension sot. Pra ne në 2005-ën filloi kjo reformë në gjithë, le të themi, Ballkanin, sepse në Evropë ka filluar edhe më herët dhe kanë bërë ato studime dhe kanë vënë re që do bie kjo, sepse rritet jetëgjatësia e me radhë. Dhe kanë bërë këto lëvizje, kanë bërë këto pensionet private në mënyrë që kjo barr ose ky pension shtetëror mos të incentivohet ose mos të mushet me buxhet. Gjithkohës mushet me buxhet. 200 milionë euro ne harxojmë çdo vit tek pensioni shtetëror, deficit që fut shteti ekstra. Dritën taksa aty që të paguhen pensionet, sepse është skemë sociale. Duan që njerëzit mos lehen në rrugë, se ke aty njerëz që punojnë dot, invalid, njerëz që kanë punuar dhe meritojnë një rrogë, por ai pensioni prapë është i ulët. Dhe gjithmonë duke qenë skemë me humbje, kjo do të incentivojë edhe vetë qeverinë. Patjetër. Jo shumë për ta përmirësuar gjendjen e pensionistëve me pensionin, po duke mos pasur ata alternativa të tjera, do të gjenden gjithmonë në deficit. Edhe unë them gjithmonë, Evropa s'ka pension më të lartë se Shqipëria ose Maqedonia. Evropa thjesht ka 3 arka ku një individ kur del në pension merr atë pensionin, merr atë rrogën mujore, pra e merr nga shteti, që është tek 20% e rrogës së fundit, e merr nga privati me shtetin, që mungon në Shqipëri, është aktuale në Maqedoni, dhe nga privati, që kur ti të dalësh, paktën marrësh 60%, po i paguve pak më shumë 80% të rrogës së fundit. Pra që të vazhdosh me atë standard jetese. The që mungon kjo mes privatit dhe shtetit. Po. Pse? Është një legjislacion, mungon për arsye politike, për arsye financiare, për arsye kulture, të kulturë, që sa e duan, sa e kërkojnë, por është e ardhmja. Pa tjetër, janë produkte që janë të konsoliduara në tregjet botërore, edhe në vënde, sigur se përmendi Elvisi, edhe në vënde si Maqedonia Veriut, që është shumë pranë nesh, edhe nuk ka pse tjetë një diferencë ka që thellë me ne në asnjë drejtim, le të themi. Edukimi financiar për mua është kryesore. Gjithmonë ne duhet të flasim për ekonominë, për pavarësinë financiare, individët duhet të dinë edhe të prekin çdo gjë nga ana financiare. Mendon se flitet mjaftueshëm? Jo, nuk flitet fare. Unë mund të shkoj në një bankë nesër e t'i them dua këtë produkt, edhe ata as nuk kanë ide se çfarë flas, ose më japin një gjë tjetër që mua nuk më duhet, jemi akoma shumë bazik. Më vjen shumë keq të them, sepse pjesa më e madhe e popullit shqiptar janë bazik akoma. Akoma shkojnë në ark, tërheqin lek për bë pagesa. Unë i bërtas ose zihe, as keni ato makineta elektronike që të përdor kartën. Pse jo me telefon? E vë kartën te telefoni dhe prek. Absolutisht. Unë kur jam jashtë shtetit, unë s'kam asgjë me vetë, unë i kam gjithë në telefon. Cashless. As kartë s'kam më. Jo, është interesante që tashmë shumë e vërtet, tashmë. Janë të rralla barët që thon pranohet cash. Jo vetëm cash, po edhe teknologjia dhe kartat kanë dalë nga qarkullimi. Pra sot në botë, në pjesën e zhvilluar të botës, teknologjia po në Kinë sidomos, çdo gjë është shumë e avancuar, sidomos sistemi pagesave, çdo gjë kalon nëpërmjet telefonit. Çdo pagesë, çdo gjë telefon,
wireless me një të prekur dhe mbaroj. Është fikse kolle e the dhe Biles janë ndërmarr disa iniciativa dhe Banka e Shqipërisë me shoqatën bankare të heqim keshin. Unë e urrej keshin. Domthon, keshi është problem për ekonominë. Ka kosto, një dhe ka informalitet ose krijon informalitet. Po u bën gjëra digjitale, është pastaj e problemi Big Brother, por është e ka pranuar gjithmonë. Është mira e keqe, e ka pranuar gjithmonë. Është gjithmonë ai trade-off ose shkëmbimi ndërmjet sigurisë edhe pavarësisë. Edhe normalisht që duhet të arrim në një pikë që do t'japim disa nga pavarësia jonë si individ për të fituar një siguri më të lartë. Dhe kjo është arsye pse ka lindur shteti, për t'i dhënë individëve siguri. Kontrata sociale, patjetër. Po duan më shumë edukime financiare. E shef të largët këtë situatë në vendin tonë, pra që do të jetë cashless. Flasim shumë, po duket sikur nuk bëhet mjaftueshëm. Ka dhe ca aplikacione në Shqipëri që kanë filluar, mesa di unë, një 3 a 4. Përdor Biles, njëra shumë e mirë se ka dhe lidhje me ka Biles SEPA, është bank lituaneze ose evropiane le themi, edhe unë bëj transferta me këtë direkt në Evropë nga Tirana pas një kosto, vetëm këtë llogarinë. Kurse po përdora një bank vendase, të bëj një pagesë jashtë, kam kosto transferta. Domethënë, edhe kosto transfertave ndërkombëtar janë të frikshëm. Janë të frikshëm. Fillon nga 40 euro. Për një transfer, është e pamundur që për shumë ti të bësh një blerje ose një transaksion thjesht. E mendon 10 euro. Duhet të bësh diçka që të jetë relevante, vlera 40 euro, domethënë shumë lart. Po dikush të drejtë, por dikush është më të mërshme. Ke llogaritë neve ti? Jo, do të hapësh llogari, ta mbushësh me lekë e pastaj ti dërgosh lekët. S'ka pse të ekzistojë ky koncept. Absolutisht vërtet. Por këto aplikacione që flasim, mund të kemi 2 vjet që diskutojmë, sa klienta kanë shtuar, shumë pak. Okay, se informaliteti këtu është duhet çështje mendësie. Duhet një mbështetje e madhe ndoshta edhe nga shteti që është investitori më i madh në vend, le të themi. Edukimin më të madh që mund e bën shteti. Gjithmonë siguracione, që kur ka filluar e ka bërë shteti, pse është TPL-ja me detyrim? Se është një histori shumë e burr. TPL-ja nuk ka qenë asnjëherë, as ka pas ekzistuar më parë. Ndodhi një aksident shumë i madh në Londër, një makinë duke ecur u prisha, u bllokua mund në shina trenit. Erdhi treni i rastit makine, doli nga shinat, vdiq shoferi, treni u doj shkatrua, vdiqen gjithë, fshati për rreth në rradh, u çut shteti, kush do majtë bar financiare? Individi që ti bim çafë? Jo. Se po ballon dot vetë doja. Po ta bëjmë çafë, bëjmë si bëjmë, sa bëjmë? Dhe dolën mendjet financiare, thanë, ej, po sigurt bëjmë një produkt financiar, të cilën me pak lek, po shumë veta, se kjo është fuqia e kompanive sigurie. Shpërndajmë riskun. Shpërndajmë riskun. Dhe në këtë rast, shpikën TPL-n, po kush ta menaxhoj TPL? Ta menaxhoj kompanitë private, sepse është barr të menaxhosh vëlla stresin e njëri që më ka ardhur, ka përplas makinën, është barr. Bota jashtë e ka privilegj kur ka një produkt të tillë që ti shërbesh qytetarit dhe shteti thot qytetarin unë dua që mos ketë asnjë konflikt. U përplas makina, u dëmtu shëndeti, jepi lekët më një herë. Ktu e kundërta, ti brend TPL, domethënë unë gabim po që flas është produkti imi. Por ne mundohemi me kompaninë Sigal, pra mundohemi që të shërbimin pra në dëm, ta japim sa më shpejt. Këtë klienti sa më i kënaqur. Në fund ditë atë do ti. Do të diskutojmë. Ndërkohë impakti juaj është shpërndarë dhe me kompanitë e tjera që e shpërndajnë. Kjo është pra të pëlqyer. Shpërndarja juaj përfiton në kompani. Bëri shteti, nuk bëri privati, nuk bëri individi. Tham si ta heqim këtë barr, si individi mos ketë më konflikt. Dalësh tani rrugë, kesh konflikt, se u proplase, se u vrave, u dëmtove, edhe qytetari i atit shteti ngeli mes rrugës se u dëmtua ose u invalidua ose s'ka makinë për të shkuar punë. Jo, nga... është pa perceptuar. Bllokohet ekonomia. E vërtet. Pse të bllokojmë ekonominë? Jepja privatit më rimburso çado që ndodh nuk du llafe. E vërtet. Interesante. Nuk e dija këtë historinë e aksidentit, shumë e bukur. Ka shumë gjëra të bukura, por bota financiare, bota sigurimeve është e bukur. Po pra, bota financiare sigurimeve është e gjitha, është e mërzitshme. I them dhe shumë të rinjve, mos shkoni tek produktet e qefit, ose boni futbollista të gjithë. Merruni me botën financiare. Është e mërzitshme, por është më stabile, mëson më shumë dhe çdo gjë e keqe sjellti pozitive më të lartë. Absolutisht. Ne kemi raport pa, ne do jena mase dhe shumë shumë më lart se sa Irlanda, Malta, sepse vërtet? Po, unë mendoj se kështu do jetë. Mesazh interesante, shumë pozitiv. Absolutisht. E them për më tepër nga njëri që merr drejt për drejt me këtë fushë, është interesante. Me menaxhimin e riskut. Pikërisht. Shumë interesante. Sepse është ajo pra. Në këtë podcast kemi dëgjuar mesazhe shumë interesante në fakt. Ky është ajo qëllimi. Ne bëjmë ne këtë podcast absolutisht për të përcjellë mesazhe pozitive. Absolutisht. Është e vështirë, ka sfida, por pozitivja është ajo që duhet të jetë më e fuqishme, më e madhe. E di si jemi ne jemi si ajo flutra brenda në atë zgavrën, që po mundohemi çaj, po s'po na ndihmo kush. Sepse po e çajm vet. Edhe ai që e çan vet do jetë më i fuqishëm. Dhe më i bukur akoma, vërtet. Më i fortë, më i bukur. Po na çan tjerët bojna për tac, nuk fluturojnë fare, se s'na janë forcu krahët.
E vërtet. Ne jemi, mendoj që jena shpiksa më të mëdhenj se italianët ose anglezët. Ju e shihni vetë se çfarë bëjmë. Po jena pak mbrapsht momentalisht derisa të Po do ta gjejmë veten. Do ta gjejmë veten. Shumë bukur. Elvis, ishte bisedë shumë motivuese. Unë e shijova. Falenderoj. Falenderoj që na erdhe që na nderove me prezencën tënde. Unë dua vetëm t'i them të gjithëve, kurseni para në çdo lloj forme. Sidomos në fond pensioni, fond investimi vet, kurseni para, kurseni që të keni një lev, i them unë, një lev financiare. Që kur të dilin në treg, mos t'ju marrin për hundësh, sepse kur ke lek ti mundesh me marr kredi, kur ke lek ti mundesh me bëj biznes, kur ke lek ti mundesh me bëj lek më shumë ose me afru njerëz të njëjtit mentaliteti, kurse kur s'ke, keni mundësinë që të zgjidhni. Kjo është. Kurseni pak sot që të keni një mundësi më të madhe nesër për të zgjedhur. E vërtetë. Mos bini nesër pre e rrethanave. Oh, e thua tani si zbëra. Se të shofë qatërinë, se dhe masë u zjatë. Jeta, jo, u zjatë dhe u zjatë në bukur, se jeta është zjedhje, është interesante. Se të shofë qatërinë që blenë me kredi telefonat e funit Apple. Pse? Ja, kjo është një mesaj i bukur, a? Pse? Kjo është mesaj, dakord, pa ja, këto janë mesajet që vlenë të përcjellim. Sigurisht jetojmë në një botë konsumatore, po duhet bëjmë blerje të zgjuara. Të lumtë, absolutisht e vërtetë. Më mirë kurse dhe kur të vi mundësia bleja telefon, sesa të futesh në kredi për të marrë telefonin tani, po për ç'a? E ke telefonin, nuk është se ke. Edhe po e bleve nuk është asnjë problem, por është më e fuqishme të kursesh 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, mos bësh as parë pushime, të lollësh, të rrobtohesh me punë dhe mos më pyetësh mua, se kam dhe shumë shokë dhe shumë miqe, shumë kështu. A del në punë shtunën ti? Po nuk kam ditë javë me dal në punë. Un kam punë. Kur ka punë jam punë. Javë di kena shpik ne, orare di kena shpik ne. Po, janë konvencione. Ja, konvencione. Janë konvencione. Po, un nuk punoj 8 orë në ditë. Un punoj 1 muaj në ditë. Un e ndaj ndryshe orarin. Un punoj shofo orën, o kam dhe 8, kam dhe 4 orë, shkoj ora 4:30 shkoj shtëpi. Jo, un kam edhe 4 orë maro muj. Më shpejt do të më punu, më fort do të punu, apo jo? Absolutisht. Stres pozitiv. Kësh stres pozitiv mindset biznesmeni, ëh, po. Si për Marsi. Po. Entrepreneurship po e quajmë. Jan ca presin orën, ëh, 4:30 po. Ça pret. Po ajo të po ikën. Kemi këtë monedhën e kohës, që nuk flet njerëj mjaftueshëm, ëh, monedhën tonë përbashkët me valuta kohë po e quajmë. Koha është një komoditet. Koha flori, e thon shqiptarët, koha është flori. Kemi ca shprehje të vjetra, aq të bukura që kemi harruar. E vërtetësh. Jemi popull i mençur, ja, kemi pasuri folklorike. Prandaj them, se edhe unë një herë po hyn në dyqan do blej, por ne nuk hy. Por ne nuk shoh. Se do ta bër ai me ta marr lekun. Patjetër. Do marr lekun. Tham që nisi bisedat shoqëri marketingu. E vërtetë. Gjithë loja është me marr lekun. Kush e marr lekun? Marr lekun vet dhe kur ti mas sa vitesh që ke arriturin shumë, thua e, do bëj një investim ose thua e. E ke luksin dhe mundsinë ta bësh atë gjë. Ashtu është. Ore, ke mundsi të lozësh çfarë duash pastaj ose shih botën më. Ko shih botën më, çfarë bë bota jashtë. Shko, kopjo çfarë bë bota jashtë, informohu dhe kur kthehesh tu, se thënë gjithë do shkojnë në Gjermani, oj. E kush kanë atje rrotohen, e kupton? Absolutisht, nuk është fush me lule, apo. Absolutisht. E vërtetë. Ti unë ku ka orar në Gjermani, në Austri, se unë vet punoj në Austri dhe në Tiranë. Ku ka atje orar pa orar? Një anekdotë, fakt është një gjë reale, shumë interesante për ta perceptuar. Një njeri shkon në Gjermani, fillon punë. Edhe merr këtë shokun e vet në Shqipëri, thotë, "Bafot, ç'a bëhet?" thotë. Vajta thotë 2 minuta me vonesë, thotë, edhe më thirri CEO i madh, thotë, më thirri në zyrë, tha, "Je 2 minuta me vonesë, herë tjetër mos përsëritet." Ky shoku vet kishte qenë më përpara, njifte mentalitetin. I tha, "Llogarit ti 2 minuta," i tha shok, tha. Ai e llogarit 120 sekonda. Siç e thash unë. E vërtetë. Unë ato 2 minuta të. Ai i dha llogarit 120 sekonda. Ka tjetër standard, ka tjetër standard, ai që ka menja. Un kam shok shumë të mirë në Vjenë, që për 2007 jetoj aty. Në herë i shkruaj WhatsApp, ma kthejnë pas 2 ditësh. Absolutisht, është e qartë. Është ngarkë tjetër ritëm pune sigurisht. Megjithatë, besoj se këshillat ishin shumë të dhëra. Kurseni, investoni tek vetja, jepini vetes mundësinë që nesër të bëni zgjedhje të zgjuara. Dhe ato që do t'ju shërbejnë më shumë. Shumë e rëndësishme të gjeni një mentor financiar ose një mentor, pra dikush që ka një pozitë pune të mirë, një know-how, po themi, ka një eksperiencë ose tregon ka bërë ca gabime dhe ai ka mësuar. Është vërtet. Mos mrrini me njerëz i vetë dhe pyesni ata për ide financiare ose për ide biznesi. E pra, dalim te edukimi, po, edukimi financiar, edukoni. Mos pyesni prindin me bë biznes. Asni prind nuk do që djali ose goca vet lodhet. Ktu në Shqipëri, jashtë thojnë, "Akoma në shtëpi?" E bukur. Ktu në Shqipëri, po pse do lodhesh? Po pse do shkop? Shoqëri, jemi të butë, jemi të pak të butë. Se jemi rrobtuar më parë. Po janë rrobtuar dhe s'kena përfitu, kurse bota jashtë është rrobtuar.
është sakatu, e ka marrë dha, ka marrë shtëpi, ka marrë makinë, ka marrë kredi, ka marrë gjitha. Është ka tjetër, ne kemi psuar disa herë restart. Prandaj thot ai, valla, pse lodhesh, valla, se di që historia për do vi momente. Prandaj dhe këto tema i shërbejnë pikërisht edukimit financiar. Në fund të ditës ky është dhe qëllimi të promovojmë ato shembuj pozitiv, ato shembuj suksesi, ato vlera që ja vlen për çohen, kështu që në këtë drejtim Elvis, faleminderit sërish, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Shumë faleminderit. Shumë pozitive të promovojmë. Na vjen mirë. Koli, britëm në fund edhe të këtij episodi apo jo? Do vinte edhe fundi, sigurisht. Po do kemi të tjera që na presin. Do kemi emisionet e radhës. Deri atëherë, ju lëm takimin e episodit në radhës. Mirë dëgjofshim. Mirë dëgjofshim dhe faleminderit që na ndiqni.